Të dashur dreshikues, mirë mbrëma. Për para disa ditësh, Bulqiza u bë sërish një qendër e diskutimit popullor në Shqipëri, edhe pse jo aq mediatik sa çdo të duhej. Megjithatë, ne vendosëm për një domosdoshmëri editoriale ta sjellim këtë ngjarje, shqetësimet e minatorëve të Bulqizës dhe natyrisht diskutimet e forta që ka pësuar ngjarja me kryetarin e bashkisë. Por fillimisht në një lidhje të drejtpërdrejtë me ne është kryetari i sindikatës minatorëve Elton Debreshi dhe bashkëpunëtori i Birn gazetari Sami Curi. Pyetja e parë është për ty Elton, shkurt për ata që dëgjojnë sot. Cilat janë pretendimet e minatorëve të Bulqizës? Faleminderit Gastan, jam Elton Debreshi, kryetari i sindikatës minatorëve të Bulqizës. Kërkesat tona të qarta janë një pakë shikimi normash, njohja e vështërsisë dhe vështërsisë në punë, aksidentet, dëshmërim për aksidentet të punëtorëve në punë, edhe kthimi i një mendjeshëm të katër sindikalistëve të pushuara pa dalësish në punë. Përpara se të bëj pyetjen për marrëdhëniet që keni aktualisht ju me kompaninë poseduese të minierës, sipas analizës tuaj, pati sukses protesta e minatorëve? Po, patjetër që pati një sukses, sepse kompania u vënë në vizje ka kaq vite që është në arrest minatorëve të Bulqizës, por kompania nuk në pranon edhe në asë mënyrë që të bëjnë takime ndaj kompanisë, ndaj antarëve të sindikatës sonë, i ka lëndë që të shkatë neve që ndaj e të ndatë kompanisë, ndatë akonë ndaj të regjitë, që të takojnë antarësim tonë si kërës sindikatës që janë. Jeni ju duke vazhduar të flisni me kompaninë? Pa tjetë që u qërën shkesën për ditë dhe është kompanisë dhe shtetit qitë dhe strukturëve zyrëve shtetore, po s'kemi asë një aktivë për qitë që asë kompanija dhe asë një shtetit që është. Pyetja e radhës është për ty, Sami, duke qenë një bashkëpunëtor i Birnit dhe duke shkruar shumë artikuj në raport me këtë situatë, unë kam nevojë të di dhe natyrisht shikuesit në përmjet nesh, se cilat janë disa fakte të pakundështueshme të cilat do të duhet të kishin ndryshuar qasjen e përgjithshme ndaj ngjarjeve me minatorët dhe protestave të tyre. Falenderoj Krastën, që prej 2014 dhe më sot që flasim nga të rrëtë nga Birn, në sektor mineral në zonë në qizës në Marraneshi, ka më përjetën do 27 persona. Nga këta, pra në 7 vite, 8 minatorë ka qenë në aksedurë ka më përjetën në spikë mineral e një. Por, edhe pse ka pasur qizë këto vdekë dhe shumë aksidenti që të përnë një në qizës dhe më sot, nuk ka pasur një personë të përnë për para të rrisis që të marë përgjësi për këto aksidente apo të jetë një mura që nga ndonë. Në lëtë të fakti që nga vetimu që është për para një viti, për dy prokurorë të cilë kam punuar në zonën e Qizës, pra dhe jam marë, ka pasur qështë që kam bëndë me aksidente minerare, jam shkartuar me justifikimin se kam neglizhuar jetën njërzorë dhe mërën se sa kaqë nuk ka se ku të shkojë. Që që edhe protestën minatorëve ka narë nështë parë njërësi në shkak i vështirësisë që kanë punë e problemeve ekonomike, por një kohësisht edhe për të përfituar disa drejta që janë normale në një punë kaqë vështirë dhe kaqë rrezikshme si të shkojë minatorëve. Si pas analizës tënde, ka patur një drojë në përgjithësi të stacioneve televizive, radiove dhe portaleve të lajmeve për të mbuluar gjithë problematikën e Bulqizës në përgjithësi të minatorëve apo edhe të ngjarjeve që ka ndodhur me kryetarin e bashkisë atje? Për mua, një protesta e minatorëve të Bulqizës ka qenë një test i mirëfillës si publiku mund kuptojë mjaft mirë se mbetja sa afër është të dalë mbi interesa e reklamave apo mbi interesat e momentit dhe për parë se si është aktuar me gjë. Nuk ka shumë keq kur kolegët mini cilët kanë folën me ta e thonë qartësisht që e kanë pas pa mundën për shpejt vendimeve editoriale që kanë pas media për mbuluar të protestë dhe faktikisht që protestës mbuluar shumë pak. Vetëm nga media të cilët janë më thejnë në komentarë, po flasë në Amerikës, Birni, Deutsche Welle, apo edhe në pisa portale të hobi online, organisma të sëqyri civile që e kam pështetën, por raportim të gjati ka qenë shumë i pak, së të mos flasë për media të në ta. Atëre, falimderit Sami Curi, do të kem një lidhje tjetër
të drejtë për drejtë, e cila është padyshim shumë interesante. Si që dëgjuat më parë, Befas, por, si që ndodhë dhe vazhdimisht, Bulqiza ka ardhur në diskutimin popullor e mediatik, edhe pse në mënyrë relativisht të vështirë, si që dëgjuat në këtë mbulimin mediatik të ngjarjeve atje. Por, është një personazh shumë i njohur, kampion i sportit, i cili është nga Bulqiza, por jeton në Gjermani, Ismail Keta, me cilën dëshiroj që të lidhem tani, a i ka ardhur në Tiran këto ko. Ismail, përshëndetje. Përshëndetje, Adi. Si që dëgjuam dhe më parë, jo vetëm ngjarja spektakolare me kryetarin e bashkisë, e cila pritet që të konfirmohet nëse ka ndodhur apo nuk ka ndodhur, por deri atëre diskutimi nuk është vetëm me faktin që merr një njeri kokainë ose smer, problemi është i abuzimit me pushtetin, i korrupsionit përgjithësi, sjelljes arrogante, i qasjes jo domosdoshmërisht në favor të njerëzve që drejton. Ky është shqetësimi që këto kohë diskutuar në Shqipëri, shoqëruar kjo me ngjarjen e famshme të protestës shumë të rëndësishme të sindikatës minatorëve të Bulqizës. Duke qenë ti një njeri që ke dalë nga ajo zonë dhe që i njeh ata njerëz, si të vjen ty lajmi duke jetuar jetën tënde praktikisht në Gjermani, po duke e ndjekur Shqipërinë apo Kosovën me shumë vëmendje? Çfarë ke menduar kur ke dëgjuar? Adi, të them të drejtën, do kisha dëshirë tani me ju, me teleshikues të Kosovës apo gjithandej shqiptarët, të flisja për sportin, të flisja për gjërat bukra, krenare, që kanë bëjnë me kombin shqiptarë. Por të refuzoj aftesën tuaj, pyetjen tuaj, ju tashmë jeni bërë vërteta mediatike e Shqipërisë, dhe për këtë gëzohem, nuk e bëja dot sepse do të thonte që unë mohoj të vërtetën. Bulqiza është vendindje ime, edhe pse unë jetoj në Gjermani, e tillë do ngelet gjithmonë sepse unë kam shkuar në Gjermani, formuar fizikisht, në karakter, në gjitha karakteristikat që unë kam apo që njëri unë merë gjatë jetës, dhe se harroj dot dhe sigurisht janë lajme, pyetje, fakte, faktor të cilat jo vetëm mu, por edhe qenërit shqiptar në përbot, apo mua në Gjermani nuk më bëjnë krenar. Bulqiza është një qytet, tashmë dim gjithë, që i ka dhuruar Shqipërisë për një shekull, mund të them, me plot bindje, pasuri pa fund, ka dhuruar bujari, ka respektuar çdo nën punës, pakën si ka nga ishte, nga vinte, i ka dhënë bujari dhe e ka mirë pritur. Shko, më fal Keta të ndërpres, dua të bëj ty një pyetje, sepse ka rëndësi që ta bëjmë. Shqipëria është një vend me gjallëri. Megjithatë të krijohet përshtypja se komuniteti, popullata e Bulqizës, e cila praktikisht është shumë e lidhur me minierën, ka qenë e lidhur gjithmonë, është ndihet një popullat e shkëputur, pak e lën o shumë e lën pas dore. Përfytyroj që u deshën të ngriheshin njerëzit e të vinin në Tiranë dhe megjithatë edhe atëre praktikisht nuk arritën të bënin lajm ashtu siç do të duhej, edhe pse kam përshtypjen që gazetaria duhet të shqetësohet për njerëzit në nevojë. Ti e ndjen që praktikisht bulqizakët, njerëzit e asaj zone, duket sikur janë, mos të them të fjetur, mos të them të shtypur, por mos të them të lënë pas dore, po ka një problem në raport me të qenit të shkëputur, si të shkëputur nga realiteti mbarë shqiptar. Të vjen ty kjo ndjesi, apo unë mund t'jemi gabuar? Sigurisht jo, ju keni shumë drejtë, Adi, dhe është më të vërtet një fakt për të shqetësuar, fatkeq, e cila mediat, nëse një X politikan, ose një gjë ndodhë në Shqipëri, apo një lajmë keq, transmetohet kudo, ndërsa shqetësimi minatorëve të Bulqizës, që si që thash më parë, mban Shqipërinë me pasuri për shumë vitesh, nuk pretë spak, gjenë rastin të ju falenderoj që ju bëheni pjesë e këtij shqetësimi të Bulqizës. Bulqizakët
duhet luftojnë si çdo njëri, duhet luftojnë më të vërtetë për të drejtat e tyre, por fatkeqësisht shpresa, edukimi, e ardhmja e atij vendi dhe jo kot nga politika 30 vjeçare është vdekur atje, mund të them, dhe shqytërasin më të vërtet të ju bëthiri aty në minatorve, edhe unë do t'jem bështetës i atyre që të për drejtën e tyre më të vërtet mos flenjë, të ringrien, sepse është drejtë e tyre, është pasurije e tyre që Zotë ju afali dhe është edhe dëtyrë e çdo njeriu që atë që i takon ta mbrojë, ngrihet, mos flenjë. Kam dhe një pyetje të fundit për ty, duke përfituar. Ti je një figurë shumë e dashur për njerëzit e rinj, sepse shohin këtu kampionin, shohin këtu njeriu që lufton. Veti ke çunat po rriten tani më. Të rinjt në përgjithësi tregojnë një vëmendje shumë të madhe. Ndërkohë kemi njerëz nga Shqipëria, nga Kosova që largohen sipas një informacioni që qarkullonte dje në çdo 38 minuta nga Shqipëria e Kosova largohet një njeri për një jetë më të mirë në vende të tjera. Shoqëruar kjo me diskutime shumë të forta që bëhen në Shqipëri në raport me në Shqipëri në Kosovë me gjendjen e demokracisë, liderat e fortë, partitë të cilët janë tani më shkrumbuar, po që mbahen qytetërisht në këmbë me metoda jo domosdoshmërisht demokratike, njerëzit që janë të shqetësuar, të friksuar, të lodhur, apatik dhe që i kanë thënë mjaft më, nuk po merremi më, po shohim atë jetën tonë të vogël e tjera tjera. Në të gjithë të situatë vjen mini Schengeni, si me thënë një sugjerim i liderave që disa vende të Ballkanit bashkohen bashk me qëllim që t'ia lehtësojnë jetën njëri tjetrit derisa të futen në BE. Ka patur shumë luftë, shumë kundërshtime, ka patur shumë kundërshtime dhe nga ata që e kanë ideuar dhe e mbrojnë. Cili është opinioni yt për këtë? Ale, me pak fjalë, asun nuk më ka pëlqyer as pak. Them drejtën, mendoja dhe shpresoja që të ishte thjesht një presion, një loj politike e cila që Evropa të pranoj Qipri në Europë. Por me Evropianët, me Merkel, me Gjermanët, me ndërkomtarët, nuk hecë dhe para duke bërë loja provokime. Vetë fjala mini Schengen, po qikosh vendet që janë brenda, tregon një ish Jugoslavi dhe mini Schengeni për mua është më të vërtet së pari një largim vllazëror, është komplet e pa drejt të mohosh një pjesë të kombi shqiptar, Kosova, kombi shqiptar nuk është vetëm Shqipëria, por është kudo që janë shqiptar, në trojet shqiptare, pra është më të vërtet një mohim e vlezëve tanë nga Kosova, së dyti një forcim i ekonomisë serbe dhe rënim i ekonomisë shqiptare, pasi shqiptarët nuk kanë asgjë të eksportojnë, ndërsa Serbia është i vetmi vend që eksporton në gjithë Ballkanin ose edhe në vende të tjera. Përveç kësaj, qëllimi pa dashur as pak të mohoj që pavarësisht që shqiptarët dhe serbët kanë një histori të përgjakur, duhet që dikur të gjendet një gjuhë paqe, por jo në mënyrë të tilla. Do më thonë, pa harruar këtë pjesë, është mini Schengen është një mbështetje e Serbisë, përveç që për të forcuar ekonomikisht, ajo të mundohet të futet në Europë duke mos pranuar krimet e luftës, duke mos njohur, pa njohur Kosovën si shtetë, cilë është një padrejtësi njerëzore, një padrejtësi e madhe, pa fund, ndaj kombi shqiptar, si që thash, kombi shqiptar nuk është vetëm Shqipëria, do të ishte fatkeqësi e madhe nëse do të ndodhte kjo, jo vetëm për mua, për gjithë shqiptarët, nuk e rroj as pak. Faleminderit Ismail Keda, faleminderit që ishin në lidhje të drejtë për drejtë me ne, të dashur të rishikues, mbas siglës vjen në studio Dardan Molliqej. Takojmë mbas pak.
Siç edhe njoftova më parë, kam rritur në studio Dartan Molliqaj, kryetari aktual i PSD-s, përshëndetje. Përshëndetje. Në sekondat përpara se të fillonim ne këtë bisedën, unë në fakt dita çfarë doja të di në raport me ty. Nga vjen, çfarë shkollimi ke bërë, cilat janë, le të themi, disa pozicionime interesante gjatë këtyre kohëve. Nuk mund të them që kanë një nuk shoh në fakt ndonjë dalldi simpatie të madhe për ty, Dardan, në të folurën e përgjithshme të atyre që ndjekin politikën në Kosovë. Je i ndërgjegjshëm për këtë apo un jam gabim? Nuk e di, sepse nuk e kemi testuar së mbat një herë këtë çështje, por besoj që ekziston e polarizuar kjo, pra janë ata të cilët besoj të kanë ndjek me vëmendje edhe kur janë pajtuar dhe kur s'janë pajtuar dhe e kanë vlerësuar pe dy pozicione të ndryshme, pra ata të cilët kanë ndjek një lloj të folur time të cilën e kanë vlerësuar shumë dhe ata të cilët i ka irrituar shumë. Dhe besoj që diskursin cilin unë e kam ndjek në vitën e politikë ka qenë diskurs gjithmonë polarizues dhe ndash në dysh. Si e ke ti marrëdhënien me kritikët e tu? Me qenë se s'kam mbajtur ndonjëherë një pozicion shtetëror kuptimin qeveresës, por gjithmonë kam qenë pjesë e partisë opozitare dhe për një periudhë shumë shkurt deputet, nga dikun 15 vite në politikë, unë vetëm 2 vite kam qenë deputet, sepse s'kam garuar asnjëherë dhe nuk kam dashur asnjëherë të jem pjesë e jetës institucionale. Nuk mund të them që kam marrëdhënie jo të mirë me kritikët e mi, por nëse flasim për diskursin dhe debatet, jam mjaftueshëm i rrept, por asnjëherë në jashtë saj me mediat ose me opozitë. Të betet hatri kur të sulmojnë? Jo, asnjëherë. Dhe këtë mund të garantoj se me gjithë gazetarët ose analistët ka marrëdhënie të shkëlqyer. Të vret ndërgjegje në një herë për ndoj një, le të themi, komunikim jo ortodoks, le të themi, jo të pritëshëm, jo të ditur nga të gjithë në raport me kolegët politik ose me njerëzit e zakonshëm, me ata që mendojnë ndryshe praktikisht nga ty? Nuk e besoj që ka pas një rast shumë rëndësi nga kolegët politik, për vetëm nëse ka ardhur nga një person të cilin me gjithatë kom pas konsiderat edhe nëse nuk jemi kon në linjën e njëjtë politike. Ndërsa nga... Ti e ndjen që unë po mundohem të të vendosu një pozicion të fajshëm, të nënkuptuar, por... Jo, nuk më duket ashtu. Okay. Atëre, në fakt do të dua të bëj një pyetje që praktikisht ne në Shqipëri kemi dashur gjithmonë ta bëjmë nga larg. Në Kosovë ta kanë bërë të pyetje dhe ti ke dhënë, jo se s'ke dhënë një përgjigje, madje shumë përgjigje. Kur ju keni bërë një gjest i cili praktikisht është trajtuar nga njëra palë si një gjest trim në shërbim të krijimit një klime të vërtet demokratike brenda një partie që ka qenë vendosja, ndërsa të tjerët thanë ka qenë një tradhti e karakterit ordinar për qëllime personale dhe një mërziti e madhe që, si më thënë Molliqaj dhe të tjerët, nuk po merrnin ose nuk po iqnin qafe kryetarin ose nuk po merrnin atë që do të donin të merrnin brenda lëvizjes, brenda partisë. Të ka mërzitur fakti që ka gjithmonë dy narrativa të motorizuara me njëra tjetërën dhe ti çfarë do që të bësh, ti nuk mund ta qartësosh ajrin përfundimisht ose dilemën? Jo, më besoj që e qartëson, mund tjetë çështje kohore edhe çështje e kondicionit. Pra, po more një veprim dhe ja jepë kohën ati veprimit tënë, për koha nuk mjafton, po ti nuk që aty të kohën për të tregu narracionin, tregimin të vërtetën tënde. Mendon që Kurti dhe të vetët e kanë fituar betejën e narrativave? Kanë fitu vetëm një periudhë shumë afatshkurt dhe për 3 muaj pas rezultatit zgjedhor kemi një zhveshje totale të një Kurti dhe të një lëvizje të ndosje dhe ka një pranim shumë të madhë, për mos me thonë nga një herë dhe të papritshëm, të opinionit publik, mbrenda dhe jashtë vendosjes, mbrenda Kosovës dhe jashtë Kosovës, në atë që ne i kemi thënë dhe në atë që unë i kam thënë për Kurtin dhe për vendosjen. Për këtë për them, që po, për periudha afatshkurtër, një organizim me një stil të tillë, me mendësi bolshevike dhe me një qasje ideologjike populiste,
edhe e fitoj betejen, për shkak se ne vendosëm me dalin një moment kur për njerëzit nuk kishte kuptim. Pra, gjithçka ishte në rregull me vetvendosjen, sipas veshërimit nga jashtë, dhe nuk u kuptonte çndrimet që ne patëm. Dhe sot e keni kurtin, atë që ne kemi thonë para 2 vite. Bëshiko, duhet të kthehem para 2 vitesh, bile më sakt para 2 vite gjys, ose ndoshta 3, se duhet të jetë pas një periudhë inkubacioni. Po, një analiza që keni bërë ju, se s'ka qenë ballavajtimi me njerëshëm. Ashtu. Çfarë, dhe pyetja ime është direkte për i përgjigje të shkurtër, në fakt, dhe të fort, në qofë se ka mundësi. Sepse këtu janë rastet kur narrativa jote mund të kishte mundësin që të përqafonte të paktën ata që dyshojnë, ose ata që të duan të digjojnë të dy versionet. Qëfar di e ti për kurtin gjë që nuk e dinin të tjerët, ose nuk e din të ndoshta dhe një pjesë aty brënda? Qëfar eksaktësisht? Jo, nuk ka asë një gjë që është lloj të informatës ose të sjelljes të kurtit në kuptimin që unë e dija dhe nuk e dinin të tjerët. Ne ishim shumë të afër, ishim dy njerëz kryesor të afërt mes vete në lëvizjen e vendosjes, por kjo nuk ishte arsyeja ndarjes, pra nuk ishte diçka të tillë. Dhe për këtë arsye dhe humbëm betejën, sepse njerëz preqin diçka të tillë, ose kurti me propagandën e tij nshoi në sulm, sanë të kota të paqëndrueshme, dhe për këtë arsye humbi. Ajo që unë kuptova nga kurti ishte që kurti kishte mendësi bolshevike të organizimit politik. Më fal. Po, kjo është e vërteta. I dashtun, dardan. Më gje një lider të vetëm, po një, vetëm, një, vetëm një në teritorët shqiptare që nuk ka mendim narcisist, unilateral, bolshevik, herëherë autoritarist dhe ndonjëherë diktatorial, po më thej një emër të vetëm, një, Bram, ma thuaj. Unë besoj që asë një nuk ka mendësi bolshevike, janë autokrat, janë narcisit, dakord, po mendësia bolshevike ka një dimension shumë më të rrezikshëm sipas bindjeve të mia politike, se sa autokracia dhe dashuria për veten në këtë këto çështjet që janë, për shkak se e sheh veten si subjekt të historisë. Pra e sheh veten si një person i cili do ta shpëtoj shqiptarinë të majtën nga një herë jo vetëm Kosovë, por edhe më gjerë, dhe kur ja vesh një epitet vetes të tillë, ti pastaj nuk zgjedh metodë që kundërshtarët t'i eliminojnë, se nuk je duke i eliminuar për pushtetin tonë, për je duke i eliminuar sepse këta rrezikojnë jo të ardhmen tonë, se kur duke të rreziku ty, rrezikojnë, si me thënë, shoqninë, rrezikojnë të majtën. Dhe ata që ju t'i thua, ata janë autokratet. Në momentin që ata ndihen që i rrezikohet pushteti, ata nuk zgjedhin mjet. Po në momentin që ti atë toleron pushtetin, dhe nuk ja rrezikon, nuk kanë problem, aje i majt, aje i djath, aje shqiptar, aje çka do. Kështu që kjo lloj qasje e ndërthurën me një element populist, pra një majt populiste, e rrezikon shumë më shumë në të gjitha dimensione shoqërie. Më fal, gjatë kohës që një pjesë nga ju, dhe me thënë të drejtën, në mos gaboj, zonja Bujupi, njëra nga... Për SMS e ki fjallin? Do të jo vetëm për SMS-in. SMS-in vetë vete, në momentin që delë në publik, e lezon shumë keq shkërusin e SMS-it. Nga cilësia e gjuhës përdorë, gjanëm. Se mlefi dhe revolta mund t'jen aty e krejt justifikushme janë brënda jetës një partije. E cila, po më dëgjove mua si krast, është jeta më e shëmtuar në botë, jeta një partije. E të mërshme. Cila do parti qoftë, të më thënë. Nuk e ke provu. Që futeni në parti bile, më duket një mazokizm shumë i madhë në vetë vete, po në qoftë se... Nuk pajtonë. Okay. Por, duat që ndroj pak në momentin kur disa njerës marri një vendim për ta kundështuar fort kryetarin, ose establishmentin drejtues aty brenda dhe pse janë pjesët e ti, dhe vendosin pastaj të ikin ose të largohen të detyruar. Sepse ngjyrimet dhe nuancat, kur për hir të vërtetës, megjithëse ka kaluar relativisht shumë kohë, dardan, nuk janë lexuar për mendimin tim plotësisht. Si më thonë, janë thënë gjëra, por të lidhura me njëra tjetrën, mund të jetë një gjë e një anshme, s'ka si të jetë e një anshme. Kryetari, ish kryetari i, domethënë, i VV-s kishte shkuar për të njohur teritorin e Kosovës, takonte njerëz me idenë që të riste pikët e një ballafaqimi të ardhshëm. Nuk e dinit ju këtë? Më fal, nuk e dinit ju që ai ideali do shkonte të bënte një tur majtas djathtas e kishte vënë atë teatrin për atë arsye që kishte vënë dhe do kthehej prapë? Pse u çuditë ju kaq shumë? Jo, nuk kishte lidhje fare me këtë punë. Ne nuk e kishte vënë Visarin Albini, kishim vënë bashkë unë Albini dhe Visari. Nuk është e vërtetë fare që ai turi ishte bë.
Në fakt, Albin Kurti kishte bë tur shumë më shumë deri në vitin 2015 se sa kur nuk ishte më kryetar. Ai dha deklarimin publik, por ekzistojnë të dhëna statistikore të vizitave në tur, që janë pa përfillshëm më pak se sa kur ishte kryetar. Në këtë periudhë për cilën po flas, ai bënë një tur shumë të madh, ai shkonte në Norvegji 3 muaj në vit, nga 2005 deri në 2017 ta kalonte në Norvegji. Pra që për neve ishte në rregull dhe nuk kishim problem fare me këtë pjesë, nuk kishim problem as fare që Kurti të jetë drejtuesi. Kurti kuptoi diçka që hapja vetëvendosjes dhe mosqenia dogmatizuese asa ishim më herët, filloi me pas si shqetësim ndaj vetes. Nuk e dija që përcjell ndonjëherë jetën ndonjë perandori romak. Cili është dimensioni i tij në raport me pasardhsin? Spari don një pasardhës, atje ka qenë biologjik kryesisht. E dyta, pasardhësi duhet jetë si pas këti që e vazhdojnë këto. Dhe në momentin që sjellja pasardhësi nuk është mjaftushëm për vetë përmbajt. E vetë përmbajt në raportin e knaqësisë, në raportin e pushtetit, në raportin e muskuj, që ka do, a i pasardhë nuk është i denjë. Dhe lypë të tjetërin. Dhe Kurti projektoj të unë në veçanti, një ndjenë të një pasardhësi politik që e qëtëson të ato angthin që kishte në aktualitet. Dhe në momentin që kuptoj që pasardhësi i tij ka dhe disa mendime tjera që kishin të bëj kryesisht me diskutimin tim për çështjen e Leninit, ku ne ishim shumë meq. Dhe më falni, po kjo më duket me gjithë respektin. Se më të prishesh për Leninin, kjo është shumë e tepër. Aty do dal, vetëm ke parasysh vetëm ca sekonda. Dhe kur unë i thash që Lenini ka dy probleme të paktën. Se nuk u morën vesh për Freudin. E kupton ti dhe kjo përthehet këtu. Kur i thash ka dy elemente problematike çësia e Leninit për organizimin partiak. E para, kontekstualizimi ku. Nuk mund ta përdorim Leninin në këtë rrethon e Leninit atëherë. Pra na vjen dikush që kontekstualizon dhe kur ti bën të thirrje që unë dhe Bojkena Bazi, që ti sigurisht e njeh, nga Tirana, të shkruani një libër tri për organizimin. Se për teorinë të majt kemi diçka, po ne tre të bëjmë një libër të ri për organizimin që të shpikim diçka të re të organizimit. Dhe e dyta i patonon që qasja leninisë është pashmangshëm përfundon në qështje autoritariste. Pra unë në diktatoriale, pra unë nuk besoj që gjithë diktatorët kanë probleme fëmijore. Por unë besoj që varsisht për ideologjisë në cilën të jep, ke ose s'ke probleme fëmijore përfundon në diktatorë. Dhe i thash që këtu janë dy problemet pa të i kalueshme me zotin Kurti. Ku lidhet kjo me këtë çfarë thon? Në takimin e parë që kishim unë dhe Kurti dhe të një 5 veta të tjerë, që ai filloi këtë kritikë ndaj ne, se ishim ende miqet më të mirë unaj. Edhe kur e filloi këto. Qasja e tij ndaj neve ishte sikur qasja e babait ndaj fëmijëve, që i do shumë, që i vlerëson, jo ndaj fëmijëve që nuk i do dhe i vlerëson. Me këpërre, stili jetës, ku po rreni, ku po shoqërohi, me kënd po fejohi, martohi dhe po lidheni. Pra ish kjo qasja e dikuj cili ti pe dënë, dhe nëse kuj bën këtu sjele, distancohet nga ti. Si me thënë më falë, duhet qëndroj këtu se kjo është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme. Unë nuk jam në gjëndje ta konfirmoj këtë dhe me shpresë kur ti të vinë studio, duhet t'ja pysë këtë se shumë interesante, po kjo që ti po thua tani, kjo as me parti nuk ka lidhje, kjo ka lidhje me një loj sekti, si me thënë, kjo sjelje, si me thënë, e përgjithshme në këtë dominimin, në këtë kontrolin, për influencimin, bashkë me dashjen në një sens politikë ose njerëzore, kjo është një nga akuzat e forta që praktikisht i është bërë VV-s ose grupeve drejtuese të gjithë partive shqiptare, në fakt kudo qoftë që janë ato. Pra, Kurti nuk mendoj që është dimensioni në atë fazë i kontroli që shmendojnë tjertë. Pra Kurti nuk thotë, nëse ti e bën këtë, atëherë unë do të mërzitem. Absolutisht kundërtën, e bën atë trajtimin që ti ja bën nxënësit ose ishte e mjaftueshme kjo që ti të kishe një moment zbulimi personal dhe të kuptoje që aty diçka shkonte realisht keq? Jo, absolutisht. Mund të çeduruar ti pak më shumë? Jo, kjo ishte piknisje. Me anë të disiplinës partiake po flas. Jo, kjo ishte piknisje, po ishte e papranueshme për mua si bot kuptim. Për mua janë të rëndësishme vlerat politik, qëndrimet politik, angazhimi dhe vetmohimi. Po nuk mund politika të më imponoj mënyrën e jetesës mua as dikujt tjetër. Mfal, ti mund të ketë pasur, ti mund të. Edhe këtu fillojnë, kjo nuk përfundoi, kjo është piknisje. E kuptova. Edhe po them se zdia pe vren se kritika ndaj nesh nuk ishte kritik që ju nuk po deni boll, nuk ishte kritik që ju s'po sakrifikoni boll, nuk ishte kritik që ju nuk po punoni boll, po ishte kritik që nuk keni mjaftueshëm të denjë për ku po shkojmë, dhe fjalia ti ishte që nëse na nuk jemi të vetëdijshëm për këtë çapo bojmë, se ju nuk mundi me bëu me qëllim, po pa vetëdijshëm jetu shkuq atje,
kjo rrug do të na qënë jashtë rrugës që kemi dhe do të atratojmë idejnë, idealin dhe këtu. Shiko, kjo atmosferë duke sikur gëllon, sikur pluskon në tonalitete gati filozofike, në një sens. Mi po, ajo pati disa vendime totalisht të praktikes, të sjelljes njerëzore, të tipit për shembull që mbas një periudhe, marrëdhëniet tuaja, partijake dhe njerëzore, u shprishën, u shpartaluan. Por, megjithatë mbetet pak në qoftë se ti do kishe ushtruar një sond psikologjike personale, si më thënë, ti kishe shku ke Dardani, ti kishe shku ke Stërgjyshi i Molliqajve, në ndonjë formë të jashtëzakonshme, do të duhet të ishe përgjigjur ti pyetjes që në fakt qarkullon në përrethe, elitare ose jo, në Prishtinë e Tiranë çuditërisht, që e kanë ndjekur këtë si një derbi i madh, fiton e drejta ose e padrejta, nuk e di pasaj kush ka qenë në të dyja palët. Ka qenë në fakt kjo një tradhti të paktën ndaj partisë? Ky largim i bujshëm në kohën jo të duhur, me akuza shumë të forta dhe duke e dobësuar padyshim anën të paktën ideologjike dhe numerative të VV-së. Unë besoj dhe të jam shumë i lumtur që jam tradhtar i kësaj mendësie politike në Kosovë të cilën e përfaqëson Zoti Kurti. Pra, unë jam tradhtar i kësaj mendësie të Zotit Kurti. Por, kemi një dallim me Zotin Kurti. Zoti Kurti është tradhtar i qëndrimeve ti politike dhe i asaj që ka kapovet vendosje në tërsinë e saj. Dhe këto për 3 muaj po konfirmohen të gjitha. Edhe sa i përket marrëdhënieve me partnerët, edhe sa i përket me të kalurën, edhe sa i përket me Ligjin Serbska, edhe sa i përket me dialogun, pra të gjitha këtu, një nga një, Zoti Kurti i tradhtoi. Dhe PSD, Dardani dhe të tjerë që ishin pjesë bashkë me të, nuk i tradhtuan asnjë nga ato. Përpara se të kalojë te ky dallimi, Zoti Kurti tradhtoi politikisht dhe tradhtoi interesin e Kosovës, por i najti besnik vetvetes dhe subjektit të tij historik. Ne e tradhtuam këtë mendësi dhe Zotin Kurti, por mbajtëm qëndrimet tona, të cilat asnjëherë nuk undruan në thelbin e vet. Shiko, përpara se të kaloj tek orët dhe minutat e rëndësishme deri të hënën, të paktën sa është diskutuar në publik në raport me ato që mund të ndodhë me marrëveshjen me qeverinë ose me mos marrëveshjen ose mos qeverinë ose qeverinë e veçantë, për atë 6 mujorshin e famshëm të zjarrit, për cilën unë do kisha qenë qytetërisht dakord, po të kisha qenë kryeministë që s'më përshtesnin, do kisha dhënë 6 muaj ditë për ditë nga një vepër të jashtëzakonshme, duke vënë një njerëz që të flasin publik ama 24 orë, mos fshihesh me zi i gjejm, nuk e di ku janë bile, me pas qenë njerëzit më bot famshëm e të pushtetshëm në Kosovë, në Shqipëri dhe ti i kërkon që ta sqarojnë ata ty se çfarë po ndodh me ta dhe ata nuk duan të të përgjigjen, që është shumë e çuditshme me pamje marrëdhënieve publike. Dua të qendroj pak tek Partia Social-Demokratë. Do të thonë, ju u grumbulluat një pjesë njerëzish, ishit pa dyshim ti natosur, e di i natin e largimit nga një situatë, ishit revoltuar, mendonit që po jepnit një mesazh të madh, dhe ndërko, bile unë çuditëm si jeti sot kryetari një partije, si me thënë, një partije që praktikisht ekziston, po, sepse për mu ekzistenca në politikë nuk është të çështja asë sasis e asë një dimenzioni formal, është të çështja konceptuale. Po po të koncept, i cili ka narracion shpjegus për të kalumen, tashmen dhe të arshmen. Mund të alejo shme dhe si është koncepti pavotushëm? Po më? Shësa ko? Gjëthjetën, do shta? Unë nuk jam politik për të marrë pozicione. Pozicionet mund vinë si pasoj dhe ato e në të rëndësishme. Pra, kur mu më votën dikush, nuk me bënë më të mirës e më të keqë, më të drejtës e më të pa drejtë, me bënë më të fuqishëm ose jo. Këtu pajtohëm, se po s'pa të votën, ti mbetesh aty. Por, atat e cilët e kanë me çdo kusht votën dhe me çdo kusht pushtetin, që shpeka tani Zoti Kurti, ata përfundojnë në pushtet për vete. Pra, du ta kemi një distancë kritike në raport me pushtetin, jo mos ta dojmë farat, por edhe jo ta dojmë me çdo kusht sikur pe don Kurti sot. Vetëm një shpjegim për ato pjesën e parë, se më ranë manë tani. Plot për njerëzve që diktatorët përfshidhe në Shqipëri i kanë kundërshtu, jenë shpallë revizionist, jenë shpallë njerëz të cilët jenë kundë dobë në taj kësaj, ose asaj, ose kësaj, ose kësaj. Por në mënyrë retrospektive, kër i shojmë sot, në elementet e tyne, të gjithë dalin ma revolucionar, brenda ideologjisë, se sa vetë udhëheqësi. Edhe në këtë aspektin me Kurtin, kjo do të ndodhë, sepse këshërni sot Kurtin.
asë gjë progresive dhe revolucionore nuk ka zëti Kurti. Para mendojnë e si ju në Shqipëri e keni shumë më të theksum të majtas djatas. Për herë parë në Kosovë, fiton një subjekt i deklarum majtas. Dhe dy dikastere, ministri... I deklarum shumë majtas. Absolutisht jo, po... sa ja këshyret me veprime. Që ta këshyrim sa... Me që kujtuam Leninin dhe shumë. Që ta këshyrim sa majtas janë këtu. Dy ministri kryesore të fushës e ekonomisë, Ministria Financa dhe Ministria Ekonomisë Tregtisë janë këtu, i vë Kurti si ministra për propozim nga ana e tij njerëz që deklarohen të djathtë nga partia e tij. Pra dy njerëzit të qeverisë të tij, kryesor të ekonomisë janë të djathtë të deklaruar neoliberal në fakt. Para mendoje farë qeverie, pra, asnjë nga ministrat e Kurtit, as zëvendëskryeministri, nuk janë njerëz të majt. Dy prej tyre janë kështu asit të majt që thojnë, po unë jam me Adin, se Adi është i majt, po nuk din kur gjë më shumë për të majt. Para mendoje çfarë tradhtie ideologjike në kuptimin progresiv i bim në këtë situatë. Kështu që unë po duhet të tregu që ky dimensioni po Kurti ka marrë pushtet. Shko, më fal. Kam një përshtypje që duke e parë nga jashtë, po jo pa ditë diçka gjithsesi. Unë kam studiuar vetëvendosjen me shumë kujdes studentave të mi në UBT përpara disa javësh, i thash që Albin Kurti është një student i shkëlqyer i marrëdhënieve publike, i të folurës publike. Mbetet provohet tani që është një ekzekutori mirë i punës menaxhuese qeveritare. Dhe me thënë të drejtën ka ardhur momenti që ta bëj pa diskutim Kurti, VV-ja dhe të gjithë ata që e mbështesin, sepse fitoria është, puna duhet bërë. Por më intereson pak të kuptoj me anë të këndvështrimit tënd, sepse praktikisht ti e ke fuqinë analitike sulmuese. E ke shtysën për me qenë analitikisht sulmus për me zbulue. Ndërsa të tjerët e kanë edhe nuk e kanë, po të rikëtu s'ka ardhë në njëri që tjetë kaq. Të themi, i imprecht edhe i thellë për të shkuar aty ku të tjerët nuk kanë shkuar. Pyetja është kjo. E kuptoj. Mbi ideologjizim, një parti e një doktrine të majtë me predispozitën për të rishkruar, le të themi, konceptualisht. Një parti e ngritjes së shpresës së rinisë. Për ndryshime të forta, të jashtëzakonshme, të fuqishme, shpeshherë kundërthënëse. Çfarë e bëri Kurtin dhe të vetët të përjetonte këtë periudhën e pas fitores deri të hënën? Çfarë do që të ndodhi të hënën, si pas mendimit tënd, që ke qenë afër, çfarë i ka ndodhur ati? Shpjegimi ime është kë, Kurti beson që vetja ti, si qenje politike, përfaqëson më shumë se çdo qëndrimi i ti, se çdo programi i ti, se çdo program qeverisës, se çdo ministër në qeveri. Pra fakti kur ai është më shumë se sa fjalet që ai vetë ka thënë, është më shumë se sa historia e partisë së tij, është më shumë se sa ministrat e tij, jo më shumë kuptimin e bajraktarit të idesë që unë jam pushteti, po më shumë prapë si politik. Pra kjo është më rrezikshme se sa dikush kur mendon për veti që është më i miri. Ky nuk mendon më, ky mendon që përfaqëson si çënje politike më shumë se krejt këtu. Dhe në këtë dimension Kurti, më të rëndësishme e ka rujtjen e dimensionit të mos nënshtrimit. Pra Kurti i dha gjitha politikisht, bëri ministrat djathtë, pranoj listën sërbska, do nëse kishtë të thonë që kur dhe kjo do tjetë pabesi nda i shtetit më zgjedheve, kishtë të thonë dhe tani e boni, pra e boni një pabesi si pas kushtëve të veta, gjitha i bërë. Ku e ka piken në të cilën ai nuk pëmundet ende e nuk e dhja do të bëj ka përcim? Heqja dorë nga kryetari i kuvendit, është dimensioni i heqjes dorë nga ideja një lideri që nuk dorëzohet. Së është simbolika. Pra pse nuk shkon të Rugova, por shkruan letra shumë të mira për Rugovën. Ma herët nuk ka shkruar veç kundër. Por pse nuk shkon për vjetorin e LDK-s, po shkruan një urim për vjetorin e LDK-s shumë më të madh. Sepse Kurti të qenë një mishrim i një mendësie totalitare, mendësi, jo totalitare, po mendësie totalitare, dhe një populist i majtë, simbolika për të është më rëndësishme. Pra, ai më shumë ta lëvdon zotin Rugova në tekst, por nuk shkon të akti simbolik i varit, sepse mendon që simbolika ja humb që të aurën e ti të pathyshme. Dhe Kurti, si pas mendimit ton, është fut në një kurth të vetën. Dhe tash nuk e din
se cila është rruga më e mirë për to. Kurti sot është dhe për këtë periudhë është në një ankth. Si ka dy mundësi, se ti ankthi vjen për dy mundësive. Pra, ku ti e din çka të pason jona se tjetra. Dhe kurti ka kët. Nëse un futna në qeveri dhe e pranoj kët LDK-s, çka nën kupton kjo për mua? Dhe si më shohin të tjerët mua, jo në kuptimin e votës, po në kuptimin e qasaj që kurti nuk do në të hiqë dorë nga veta. Qëfar përfaqëson, si me thënë? A heqë i dorë kurti nga kurti. Dhe dyta është, nëse unë rrinë në opozit. Shko, stop. Nëse unë rrinë në opozit, qka me ndojnë njështë për mu? Që unë e pështova për vete, por e sakrifikova Kosovën. Po fa, si pas analizës... Edhe njënë do të anëndzo. Si pas analizës të ndë, eksaktisht të pytje dëshiroja të të bëja. Si pas analizës të ndë, kurti, këtë do të rathoj nga të dyja? Në qofë se do të rathoj? Jo, menoj që dyjat jenë të rathi, po që kuën që shësho? Nëse kurti jam bivendos vetit aspektin populist, atëherë kurti nuk do të bëjë qeveri. Sepse populizmi është hala ma shumë të kjo aspekti simbolik. Dhe do të rrinë anash, do të thotë këta s'dashtë me mlonën rriktu dhe me pritë herën tjetër. Po ja presioni i Grenellit të shumë i fort. Nëse është, nëse kurti bën qeveri, do t'i bivendoset të politikës ti karakteristika bolshevike. Sepse, qka thotë bolshevizmi? Njëherë djenë shansa në histori për me bo ndryshimin. Dhe pëse ka pa atë shansë, ti je i dështumë. Pra, varsisht se cilin vendim do t'a merë kurti, me majtë në pozitë, apo me bo qeverinë, se më varë nga kurti. Kjo, ka një shqetësim të madhë... Kjo, do t'i më vendosit njona se tjetra. Ka një shqetësim të madhë në rethet që bëjnë analizën, jo vetëm të folurës publike, se për fatë të keqë, gjatë këtyre 30 vjetëve, liderat shqiptarë u shndruan në liderat që flasin, dhe më thënë që gjë do më së shmërisht që bëjnë, dhe në mardhënje publike, si me thënë, lidhet aksioni me të folurën, bile me aksioni fillohet, si pas në etërve të mardhënjës publike, janë good deeds, well told, si me thënë, veprimet e mira, por që thuen në këtë rast mirë. Ajo që ka një shqetësim, është që përtej asaj që përfaqëson mentalisht, konceptualisht, ideologikisht, për asaj që Zoti Kurti përfaqëson në pikpamjen politike. Në qofë se do të kishte një moment zero, ose një të filimit të një qeverie me problemet e mëdha që ka për përmirësimin o menagjimin e kushteve e rrethanave të jetës njerëzve, si pas mendimit tënd, si menagjer, si do të ishte kjo figur e re e cila presupozohet që do të bëhet kryeministë. E por, unë s'kom në e farë vlerësimi për menagjerin në politikë, unë besoj që... Menagjerin qeveri? Po, asë qeveri, mendoj që nuk është menagjer, mendoj që është lider politikë i cili duhet të drejtoj politikisht. Unë nuk kam vlerësim për ministra e të ekspertë. Edhe kjo ka dështu tashmë në botë. Shtetet e antarët BE-s po funksionojnë shumë më mirë. Institucionet e BE-s, të cilat jenë institucionet kritësisht të ekspertizës, kanë dështu në menagjimin edhe të paras, edhe të gjithë shka që është institucionet e BE-s. Pra, onë e bëj pjesë të kujtë dimenzioni i njerëzve që marin përgjësi publike, që janë politik dhe me bindje politike. Pra, jo politik veç kuptimin që kanë marë votë, po që kanë koncepte politike, në qofë për ekonomin, në qofë për kulturën, në qofë për sportin, arsimin e që ka do. Pra, onë nuk e du një minister të kulturës, pësë është artist. Nësë ajë nuk ka bot kuptime në bi kulturën, që fare do që i ka ajë, mune sigurisht që i ka më preferencat e mija, atëher ajë nuk menej që ka me prodhudi. Ti bendojnë që një matematikan mund bëj minister të mirë kulturë, në që pëse ka një qasje të përgjithshme, të drejtë. Edhe historia në ka të regu në bot, që njerës të cilët kanë pas bot kuptime politike të fushave, kanë prodhu shumë a shumë ndryshime se sa ekspertet në kuptimin e drejtimit. Një ministre arsimi mund tjetë mësuse? Mund tjetë mësuse, nëse ka dhe bëtë kuptim bi arsimin, se shka është arsimi. Po mund tjetë dikur që është doktor shkence dhe profesor, po nuk jetë mund mjetë ministri mirë arsimit, sepse vërë dimenzion hepë. Kështu që, to, kjo dalim që unë e kam, e di që njerës me ndojnë ndryshe. Kurti? Jo, unë fakt doja të bëja një kontrapunkt, një këshu një, të shkoja më rapë që pak... Do vide ke besa shajini pak më vonë, po... Ka konfliktin të ashtë si do. Ta shpa eci, kështë si... Po dhe... Vetëm ta kry këta për kurtin. Po pa tjetër. Unë besoj që vetëvendosje është progla mu, pra ka paraqit vetën si një subjekt i cili është për sfidat e mëdha, që është për momentet e mëdha, për rastin ku jemi tani, dhe nuk bënd të tërhiqim, apo? Por nuk bënd të nënshtrohëm. Vetëvendosi asë nuk gudzan të nënshtrohet, pra pse Grenelli po thët, Grenelli ka thënë gjithë, Amerika ka thënë gjithë, po ne kemi thënë jo.
pse tash situata është rënë dhe ne duhet të rihiqem, kështu që Kurtin unë e shoh. Vetëm se nëse Kurti do rrezikonte për të shkuar këtij pozicioni të Mujit dhe Halilit, me thënë gjithë jetën jo, whatever happens, ai mund mos vi kurrë në qeveri më. Kjo është ankthi i tij dhe ai do të para do të ballavaçohet tutje. Po mos të është dhe ankthi i Kosovës? Jo, nuk besoj. Mos është ankthi i njerëzve të zakonshëm që duan një jetë më të mirë? Kjo është e drejtë. Po Kurti ka ankthin e vetvetes, kuptimin ka po mbetet ai në si subjekt i historisë. Po përndryshe kjo njerëz që njerëz kërkojnë një jetë më të mirë, ky është thelbi pse angazhohemi në politikë. Por se si vim të jetë a mirë, ka mënyra dhe rrugë të ndryshme. Kështu që unë dimensionin e qeverisjes Kurti të shoh në një rrafsh tjetër. Unë nuk besoj që Kurti do të dështojë në qeverisje sa i përket menaxhimeve të vogla që njerëz mendojnë. Okay. Kurti do të dështojë. Do të bëjë revolucionin e madh të pretenduar dhe të në kuptimin demokratizues të vendit edhe. Jo, absolutisht do ta zvogëlojë demokracinë në vend. Do ta zvogëloj demokracinë në vend, marrëdhënia e tij me media dhe me shoqërinë civile do të jetë edhe më e keqe se sa ata që ty të pëlqejnë. Me ta thënë ty atë që më thonë mua në Shqipëri, ti je pas ke thellësisht personale me të, po? Mund të mendojnë çado. Po, kjo punë mund të jesh trim dhe thuash po e kam? Unë jam, jo. Unë jam i relaksuar në këtë pjesë, se gjithë po më thonë. Kam vetëm unë shqiptari vetëm që them po e kam. Jo, jo, unë s'e kam, a di pse? Se po e po ta. Se nuk ka gjë ta keq. Po e po ta vetëm unë. S'ka rëndësi se Kosova shpëton. Po doli kjo që ne po analizojmë, atëherë për Kosova do tashë. Okay. Pra nuk jam unë në ithtar mi bin njerë sot, a kom personale, a se kom. Kush dole të mendoj që e kom personale, kush dole të mendoj që po themi diqka, por kjo s'ka rëndësi në fund-fundit për mu, sepse nuk më varet nga unë. Që ka bën Kurti, do të konfirmohet nëse ne kemi të drejtë ose jo. Kurti është ai që e konfirmon vetën tonë. Që s'kem na kur farë problemi, po Kurti, arsyeja pse do të dështojnë në rrafshët makro, është se modelin ekonomik, e ka një model të dështuar tashmë, ide se zhvillimit vetëm nga forcat e brendshme. Pra është testu ku dënë botë, që nuk është e mëndshme mo, zhvillimi ekonomik, në kohën e kapitalizmi që fare jemi sëtë, të një dimenzioni shumë ma shpejt të tregtis, të këtë zhvillim vetë anak Kosova. Në këtë aspekt do të këtë kolapsoj shumë shpejt qeverisja e Kurtit. Kam disa pytje për ty, po që janë, për përsa i përket ritmikës, pytjeve të mia, detyrimisht të kërkoj të lutem që të thuash po me jo, për ta bërë më të bukur atë. Kjo pjesa më e zëshme. Se shpesh po ja dhe joja nuk thot nga tush. Sipas mendimit tënd, do të ketë qeveri nga e hëna e tutje? Po jo? Nuk e di. Okej. Do të ndryshoj qëndrim kryeministri i ardhshëm qoftë do zgjidhet Kurti në raport me taksën? Po. Në raport me marrëdhënien me një proces tjetër ndryshe në raport me Serbinë? Jo, do më në kanë që e njëjtë. Mund të kthehesh ti në VV? Asnjëherë. Mund të kthehet VV-ja në PSD. Ata që jenë për një me. Keni bërë, i keni kërkuar ju, i ke kërkuar ti njerëzve brenda VV-s që të kenë mundësi të ndryshojnë qëndrim dhe të të lexojnë ty dhe ju në partinë e re ndryshe? E ke fjallën tani? Tani. Ne jemi ri strukturu dhe ri profilizu pas zgjedhjeve. Dhe ky diskursi që unë sot po e shprehi shumë a shumë në publik, edhe ka që një muje gjysë, është diskursi ri i profilizimit Partisë Socialdemokrate, për shkak se kemi pas në një periudhë një vjetë të gjysëm që kemi provu me paraqit një dimenzion të një partije e cila ka një theksim të madh të racionalitetit në politik, të ideve racionale, të veprimeve racionale, edhe të një ekspertizë të shtum, për shkak se ekzistonte një grup që ishte grupi më i mirë në kuvend sa i përket ekspertizës, dijes që ata që folën më herët. Por kjo e pam që përball paknaqësisë 5000 popullor dhe si më thonë këtë dimensionin tjetër opozitar populist, ky ne ishim në një sendveç, ky racionaliteti vetëm u zhduk fare. Shiko, kështu që unë besoj që nuk bëj thirrje konkrete dikujt, po besoj që rrugtimi politik i ardhshëm do të ndodhë kështu që ata që e kanë pas bindjen politike për një mend në vetvendosje, gjatë rrugtimit do të largohen, jo më njëherë, po gjatë rrugtimit do të largohen, dhe PSD, nëse ka të drejtë në këtë që po thotë, atëherë gjatë rrugtimit njerëz do të bashkohen, jo vetëm nga vetvendosje, po nga gjitha shtresa shoqënore dhe parti politike. Je i shqetësuar që keni pas disa largime të njerëzve shumë të njohur nga PSD-ja?
Nuk ka pas largime, ka pas lloj mosafrime, do kisha thënë unë, të pritshme. Mos angazhem ka pas. Mos angazhem. Jo, unë. Pse mendon që ndodh? Unë i vlerësoj shumë gjithë ata që kanë marrë një periudhë të pushimit, vlerësimit, reflektimit, për shkak se besoj që njeriu në fund fundit e ka një të drejtë me vendos deri dikun për atë që do të bëj. Dhe në këtë aspekt ne jemi shumë të fokusuar te njerëz që jemi dhe te ata që do vinë. Për shkak se besojmë që politika është vazhdim për te njerëzve, për te edhe meje. Kam dhe dy pyetje që kanë të bëjnë me njerëzit, por me njerëzit të futur nëpër parti. Dua nga një frazë mundësisht, nuk e mendova që do kishim kaq shumë për të folur ne, duhet më ardhë pak më shpesh. Në përgjithësi, vjen ti këtu në të shtatë? Po. Okay. Dhe ku spajtona shkoj. Eksaktësisht, unë i propozoj të gjithë njerëzve të njohur, zoti Veseli, pavarësisht çfarë ka ndodhur midis të shtatëqit dhe ju, ftesën për të ardhur në A e keni absolutisht hapur, Obama shkonte në Fox për me tregu e forcë. Ja kam shkruajtur zoti Veseli këtë frazën, eksaktësisht edhe pse thuhet që ai nuk ka telefon mobil. Disa fraza për disa... Çfarë ndodh? Politikan. Si pas mendimit tënd sot në LDK? LDK e ka futur vetën në një flirt me një parti anti-establishment, duke qenë vetë parti kryesore e establishmentit. Stop. Çfarë ndodh në PDK? PDK po tenton të riprofilizohet dhe riorganizohet, por përbindjen time në drejtim kritikisht të gabuar. Çfarë ndodh në AK? AK ka një tendencë... Është e vërtet që ty të ka shkuar në mendje ndonjëherë që mund të ishe bashkuar AK-s? Asnjëherë. Okay. AK ka një tendencë të theksume, të sforcume, për me dalë nga petku i rajonalizmit ose i partisë rajonaliste, por që për bindjen time, rrugën që kanë zgjedhur nuk do të jetë efikase. Pra, për mes zgjedhjeve në parti dhe ndrimit të modelit të zgjedhjeve në parti, ma sa diun edhe ma sa një akën, do të jetë e pas sukseshme në kuptimin e synimit që ka. Pra, unë pja një synimin, po rrugën që ka zgjedhur nuk besoj që çan atje. Si më thënë, po ja një synimi dhe po ja aprovon synimin. Besoj që është drejtë tyne që të kenë një zgjerim më të madh se sa në rajonin ku janë, por rrugën që kanë zgjedhur besoj që do të jetë absolutisht e pasuksesshme se nuk ka të bëjë me metodën e punës, por ka të bëjë me identitetin. Pra, për me dalë për identiteti, du të andrejsh identitetin. Në pyetjen e fundit, flasni pak për Besa Shahinin? Po, me shumë qef. Do japi dorëheqje? Do japi dorëheqje? A do ta japi dorëheqje ndonjëherë? Për çka? Nga pozicioni? A, jo, nuk kam asnjë diskutim të tillë për dorëheqje. Bëra një shaka, jam i bindur që s'ka pse ta japi dorëheqjen në fund mandateve, zakonisht dorëheqjet nuk jepen. Ë, thua që është fundi mandatit? Të mandatit të dytë, po të vi fundi mandatit se si më në parim nuk mund të zgjasë përjetësisht. Jo, jo, dakord, po me sa diun e zgjedhjet janë në qershorin e vitit të ardhshëm. Në qershorin e vitit të ardhshëm janë teorikisht. Se u gëzova thashë, është më afër. Me thënë të drejtën i mirë kuptoj burrat të bashkëshortës shpesh herë. Sipas mendimit tënd, në qoftë se ka zonja Shahini një gjë që nuk e pëlqen në atmosferën e Tiranës, çfarë mund të ishte që? Me qëra fjale po të ankohem, aja nuk vjen në program. Nuk e ti pse ka një lojë frike. Në program të ju? Në përgjithësi, qeveria ka shumë frikë të vinë për programe ku nuk i bëjnë qefin, po kështu që duat lutem të përdojsh fuqin bashkëshortore që aja të vinë program këtu. E kam zero këtë fuqin. Kam fuqin të argumentit, po... Kështu që janë bashkëshort modern të kohës sot me... Që kuptojnë ato që kanë mëtësinë në dërë. Nuk është që kom zgjellë me qenë modern, po e kom të pamundshëm të dikur si Besa me pas këtë dimenzion. Pra kom zgjellë për pamundësis. Besa më duket për aqë sa kom folë, ka një lidhe me Tiranën, të cilën e ka pas edhe vite para se tjetë ministër, sepse ka punu disa herë në Tiranë në punë ndryshme. I pëlqen jeta sociale dhe kulturore në Tiranë, po në diçka që i rriton më shumë se sa në Kosovë, është dimenzioni i medjes jo televizive shumë,
sa të shkruar portale këtu, sepse është ekspozu si për një herë para një llojit medjes që nuk të vetë fare të grin. Unë jam okay me këtë pjesë, e di që në Tiranë bëhet më shumë se sa në Kosovë, në këtë dimenzion e medjes shkruame kryesisht portale fake news e këtu. Ajo është pjesa që e shqetëson me asë sa unë kom bisedu me to më shumë ti. Do të falenderoj që erdhe në program. Jam i bindur që do të ndodhë shumë çka në javët edhe në muajt që vinë. Unë shoh që ti ke menduar që të vazhdosh që të qëndrosh në pozicione kritike ndaj establishmentit e qeverive, e qeverisë që do të vijë. Kështu jam i bindur që zëri do të duhet të jetë në të folurën në diskurin publik, ani pse zërat kritik jo domosdoshmërisht dashurohen, si më thënë, që në momentin e parë do të krijohet një klim e caktuar. Shumë faleminderit që erdhe. Faleminderit, na bjen shumë shpesh bashkë ti gjithë je kundër pushtetit. Jem rreh gjithmonë, por kemi filluar të na pëlqejë tash. Është një kështu një pamundësi për të shpëtuar një lloj fati personal. Dashur televizionist, ne do të takohemi javën që vjen, do të bëj një përpjekje që javën që vjen të marr në intervistë dy gra zonja të reja, të cilat janë shumë interesante. Njëra është e artit, po ka mendim politik, ndërsa tjetra është e mendimit analitik, por që padyshim ka shumë çka për të folur në raport me personazhet interesant të politikës në Kosovë. Paçi një fundjavë të mbar, takohemi sërish.